Votimi i sotshëm ka shku shumë mirë, është një, ishte një votim historik, për, edhe për nga qëllimi, për nga gjitha, mere për nga gjitha drejtimet dhe synimet që kishte ky votim historik. Pjesëmarrja ishte e qymë dhe historike në krahasim me pjesëmarrjet e votimit të kaluar. Ne në harkun gati një vjetor kemi pas dy votime të antarësisë primare dhe votimet e përzgjedhjen e kryetarit me 13 korrik, të cilët kanë marrë pjesë 420 dhe sot kanë marrë pjesë 514 antarë sipas deklarimit të komisionit të votimit, 514 antarë, që do të thotë i bie pothuajse mbi 60% e antarësisë kanë ardhur votu. Kuptohet se në kohë që jemi antarësia nuk është gjithmonë prezent e gatshme këtu, jo në emigracion kush është i pamundur, po gjithsesi kishte një vullnet të jashtëzakonshëm për të votuar. Që do të thotë, kuvendi me 11 vjetor, kuvendi historik vendosi, sot antarësia vullosi ratifikimin e kuvendit të 11 vjetorit. Ndërkohë, si e vlerësoni kuvendin e zotit Lulzim Basha? Kuvendi i sotshëm është nul, një kuvend që nuk ka korum, një kuvend i thirrur nul, i thirrur nga drejtues të shkarkuar, kështu që nuk njihet kuvendi i sotshëm i Lulzim Bashës. Kjo është taksative. E dim se si kanë thirrë delegatët. Ik e dim me tallona nafte me kështu me duke un kam listën e degës. Jam për fat jam kryetari i Partisë Demokratike Dega Fushkruj. Kam listën e delegatëve. Listën e delegatëve e kam printu pak ditë pak kohë para se mbyllin sistemin, bllokojnë sistemin elektronik që quhet sistemi Blue System, që janë të gjithë, kam dhe proces verbalet e gjithë drejtuesve të strukturës që janë zgjedhur. Kryetar seksionesh, sekretar grup seksionesh, antar kryesie. Të gjithë vendimet, dihet se kush janë delegatët. Kryetarët e seksioneve, sekretarët e grup seksioneve dhe gjithë kryesia.